Administrata publike denoncojnë qeverinë për heqjen e pagës së 13 dhe mos marrjen e shpërblimit modest të fund vitit. Sindikalistët e administratës publike deklarojnë se jo vetëm nuk jepet më paga shtesë, por shumë institucione kanë mbetur pengi firmës së ministrit Bode për të marrë shpërblimin prej 9000 lekësh. Pensionistët këtë vit nuk do të kenë asnjë shpërblim, përveç çdo justifikimi të mundshëm nga ana e qeverisë. Duam të bëjmë vetëm një përllogaritje të vogël. Për një familje shqiptare me dy buxhetor, me fëmijë dhe dy prindër pensionist në shtëpi, rroga e dhjetorit merret në 5 apo 6 janar. Pensionet po ashtu, 9000 lekësh ende nuk dihet nëse do jepet. Imagjinoni pra se si mund të festojë vitin e ri kjo familje shqiptare. Po ashtu sindikata denoncojnë edhe shkurtimet e planifikuara në administrat për vitin që vjen. Sipas burimeve të sindikatës, nga 89000 punonjës, 1300 rrezikojnë të humbin vendin e punës, kryesisht administratës vendore për shkak të rotacioneve politike. Një tjetër shkelje e qeverisë sipas sindikalistëve janë edhe ditët e pushimit të festave që këtë fund vit koincidojnë në fundjavë dhe me VKM, ato do të konsumohen vetëm në këtë ditë. Ndërsa me kodin e punës kur festat bien në fundjavë, ditët e tyre merren pushim gjatë javës.